Bëjmir. Aja ishte duke udhëtuar me makinën e saj krejt e vetme. Në një vend të pabanuar, makina pëson një defekt. E ndaloi makina dhe doli jashtë të shohë që mund të bante, por u zhgënjy e shpejt. Dëmi me sa duke ishte i rëndë. Hyri brenda dhe u përpoq të ndezë, por makina nuk ndizej dhe kishte një zhurmë të frikshme. Qëndroi buz rrugës me shpresë se mos kalon dokush, por asgjë nuk dukej në horizont. Pas pak kohësh, vjen një makinë e cila me tavën re qëndron. Nga makina doli një djalë i ri. Sa u gëzua, aq edhe u friksua. Mund të ishte një ri shumë i mirë, por mund të ishte edhe ndonjë kriminal. Ai e pyeti zonjën për hallën dhe gjithë frikë ajo i tregoi për problemin e makinës. I kërkoi të hyjë brenda në makinë nga që ishte theftot dhe ashtu bëri. Ndërkohë, i riu përveshi mangët dhe filloi të punoj tek motori i makinës. Kur besoi se e rregulloi, i riu posqeshe dhe i kërkoi të ndesë. Makina lëshoi një uturim dhe duke se po punon mirë, dhe ishte rregulluar. Ajo nxori portofolin dhe hoqi një shumë të mirë parash, të cila dëshiron të t'ia japë për shërbimin që kreu. Por ai posqeshe dhe i tha, "Më quaj në Adam dhe nuk dua asgjë nga ju. Gjithçka që kërkoj është që nëse e shihni ndonjë njeri në nevojë, ndihmojeni me çdo mundeni." Ajo vazhdoi rrugën derisa mbërriti tek një restorant. Ndaloi makinën dhe zbriti të pushoj dhe të marrë diçka për të ngrënë. Kamarierja që i shërbente ishte një femër e re në moshë dhe 70 në muajin e fundit. Duke që barra dhe puna ishte diçka e vështirë për të. Pasi konsumoi ushqimin, zonja u ngrit dhe i la në dorë kamerierës $100. Kamerierja bati te karka dhe nxori që andej kusurin, por pa që zonja në fjal ishte larguar. Kur vajti të pastroj tavolinën, poshtë pjatës gjeti $500 të tjera. Kur kamerierja u kthye në shtëpi, i këzuar nga ai bakshish që kishte marrë, i cila do i kursen të punën për 6 muajve të mbetur deri në lindje. E priti i shoqi tek dera, ajo e përqafoi dhe para se ti tregoj për bakshishin i tha, "Të dua shumë, madam." Për vetë se e mira që bën të kthehet shumë fish, ajo bëhet shkak që të bërit mirë kultivohet edhe tek të tjerët. Bëni mirë, sepse Zoti do ata që bëjnë mirë.